prononcim të tij kryetari i Bashkisë Tiranës dezinformoi përsëri me qëllim opinionin publik, ndërsa deklaroi se qeveria e ka penguar Bashkinë Tiranë të ndërtojë një shkollë për komunitetin e banorëve në zonën e Bregut Lumit. Unë sot dua të ofroj për ju provat e pakundërshtueshme që vërtetojnë se Zoti Rama, institucioni që ai drejton, ka dhënë pëlqimin për privatizimin e terreneve të uzinës së re Dinamo, dhe ndërsa bënte këtë gjë, asnjë shkonte ndërmend interesit dhe nevojat që banorët e Bregut Lumit kishin për një shkollë për fëmijët e tyre. Banorët e Bregut Lumit duhet njohin të vërtetën, ashtu si e gjithë qytetarët e Tiranës, se Zoti Rama thjesht po manipulon me qëllimin e vetëm kapital politik dhe një grush votash më shumë për zgjedhje.